Njini në dimensione të tjera, se kur je jashtë në kafe je, në restoran, kurse këtu, për shembull, do shkosh anë njerëzore, të Kejsit. Ajo është çikë fëmijë llastuar, me sa shikoj unë, do me është i. Ai nuk është fëmija, ai është më i madhi në vend. Po dakord, e them nga në familje, është i llastuar edhe normal që njeriu i llastuar. Po jam i llastuar e lirë se e kam llastu shumë veten. Po okej, Me gjërat që dua unë. Nuk e vras mendjen fare Lili. Po fare. Po duhet të vranë nga njëri Ja, i kam arrit pikën që s'më qethet shumë. E bëj si e du, qa e du, pse e du. Ja mundësoj vetes qa du. Ky djalë ta ketë të vëshenë shumë të lartë, o bir. Të vëshenë. Po. Si drita. Po është pozitiv. Është shumë pozitiv. Qa ishte në shikim a gjithë. Nuk është ashtu si duket. Fshati që. Fshati që duket nuk do kallauz. Jo. Pa, ashtu është. Shpreja ashtu është, s'di gjë tjetër unë, po shpreja ashtu është. Po më shpesa ta kesh njohur 100%, sepse njeriu këtu, kjo këtu është i familje. Po se trajton asnjë të tillë si familje. Po, herda. Ë,